ta mbajmë pak misterioze, po mua tani unë kërkova. Ta tregoj një surratin se kush e di sa e shëmtuar ose sa e bukur mund të jesh. Ore, po neve jemi ngacmuar bashkë, ti më ngacmove. Ma bëre o ylli. O ylli? Nejsa. Tani, u mua më pëlqeve ti. Edhe më duke kështu shumë i mirë. Po më thanë që je pak tip emocional, kështu tradicional. Po. Tashi, unë doja që ne të futeshim muhabet me njëri tjetrin, po ka një problem se më pëlqen pak jeta natës, me thënë drejtën. Të dalë çik shumë me të shkurtra, ë? Është problem? O, kush je ti njëherë më lëre? Po ti, po pra ti numrin ma ke tani. Tani unë jam kurioz, për zot. Edhe, o, sa të mirë paske zërin e gjumit. Ë? E, jam seriozisht tani, më thojnë, po. Qa do ti të bëjmë që t'jem e dashura jote? Minimumi të shikoj një qa surati ke. Po ti tani ma ke numrin, tani nuk të pëlqejon ty nga zëri. Drejt mua betis. Jam bjonda, ti më ke parë. Bëhem unë bjondja e parë që të ka pëlqyer. O, lëri këto tani, kush je, re? Ore, jam Klea, nuk po të gënjej. Po tani do më thosh ti mua, do më marrësh ti mua. Unë jam Kesiana, për të parë këtë episod të plot dhe çdo prodhim tjetër, bëj subscribe në YouTube Nanda Lala.